Përshëndetje të nderuar televizion, të drita televizion, do t'imi bashkë në këtë edicion informativ, ju njohë me zhdimet e ditës. Presidenti Ukrajinës i ka bërë një kërkesë presidentit Putin, teksa në Rusisht i ka bërë thirrje për bisedimet që të ndalen vdekjet e qytetarëve të pafajshëm. Thirrja së Zelenski zëdhënës i Kremlinit Dimitri Peskov ju përgjigj duke thënë se Rusia është gati për bisedime me Ukrainën, në Minsk, qyteti i Bielorusisë. Këtë takim Rusia e ka kushtzuar me deklarimin e një statusi neutral të Ukrainës, ndërkohë në teren luftimet vazhdojnë. Në ditën e dytë të sulmit duket se Rusia dhe Ukraina po shkojnë drejt një tryezje bisedimesh konkrete për ndalim të luftës. Ishte presidenti i Ukrainës Vladimir Zelenski i pari, i cili në rusisht i bëri thirrje drejt për drejt Vladimir Putin, duke i kërkuar të ulen në tryezjen e bisedimeve që të ndalen vdekjet e qytetarëve të pafajshëm. Thirrjes së Zelenskit zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov ju përgjigj, duke thënë se Rusia është gati për bisedime me Ukrainën në Minsk, qytetin e Bielorusisë. Këtë takim Rusia e ka kushtëzuar me deklarimin e një statusi neutral të Ukrainës. Kjo do thotë se Ukraina duhet marrë angazhimin se nuk do të ndarësohet në NATO dhe të jetë si një hapësirë neutrale mes Rusisë dhe aleancës. Zgjedhja e Minsk për bisedime nuk është rastësore, pasi ky qytet është i rëndësishëm për faktin se aty u shkruan marrëveshje për të dhënë fund konfliktit në lindje të Ukrainës që shpërtheu në vitin 2014. Duke pushtuar Ukrainën, lideri rus shihet se i ka prishur ato marrëveshje. Më herët Putin mori një këshill për të zgjidhur me dialog konfliktin me Ukrainën dhe nga presidenti kinez. Ndërkohë që në terren luftimet vazhdojnë, e teksa bombardimet ruse kanë shkaktuar jo pak viktima, ministri i jashtëm rus Habit teksa deklaron se Rusia nuk po e pushton Ukrainën dhe as ka ndërmend ta bëjë një gjë të tillë. Në një konferencë për media, Sergej Lavrov u shpreh se askush nuk u planifikon të pushtojë Ukrainën. I pyetur nëse ishte dëshira e Rusisë për të rrëzuar një vend demokratik, Lavrov nuk kuptoi se vendi nuk mund të quhet demokratik. Ndërkohë presidenti i Ukrainës Vladimir Zelenski në një konferencë për shtyp bëri me dije se janë vrarë 800 ushtarë rus. Pas deklaratës së presidentit amerikan një ditë më parë Joe Biden, i cili tha se nuk do të futen ushtarakisht në Ukrainë, Zelenski u shpreh se ata janë lënë vetëm, teksa përsëriti thirrjen ndaj perëndimit për të bërë më shumë se sa thjesht vendosin sanksioneve ekonomike ndaj Rusisë. Ukraina dëshiron paqe dhe është e gatshme për bisedime me Rusinë, duke përfshirë statusin neutral në lidhje me NATO-n. Kështu i ka thënë Reuters këshilltari presidencial Ukrainas, nëse bisedimet janë të mundshme, ato duhet të zhvillohen. Nëse në Moskva ata thonë se duan të mbajnë bisedime duke përfshirë statusin neutral, ne nuk kemi frikë nga kjo. Ne mund të flasim edhe për këtë. Gatishmëria jonë për dialog është pjesë e kërkimit tonë të vazhdueshëm për paqe, tha ai përmes një mesazhi me tekst. Daily Mail duke referuar inteligjencës amerikane shkruan se 10.000 parashutistë rusë dyshohet se do të zbarkojnë në një prej aeroporteve të Ukrainës për të zbatuar në terren më pas planin që është kapja e presidentit Ukrainas Vladimir Zelenski dhe qeverinë e tij. SBA dhe BE ka vendosur sanksione të rënda ekonomike ndaj Rusisë, duke vënë në shënjestër bankat e mëdha ruse që mbajnë afër 80% të gjitha aktiviteteve bankare të vendit. BE ka alarmuar se do të ngrim pasuritë ruse në BE dhe do ndalojmë qasjen e bankave ruse në tregun financiar europian me qëllim për të dobësuar ekonominë ruse. Ndërkohë NATO do të mbajë sot një konferencë jashtëzakonshme për të diskutuar mbi masat që do të marrin. Edhe një herë NATO ka theksuar se nuk do të fusin trupa në Ukrainë për të luftuar kundër Rusisë, por masat kanë bënë me mbrojtjen e kombëve aleate të NATO-s gjatë kësaj krize. Pamjet që vijnë nga Ukraina janë tragjike, me njerëz të gjakosur, teksa vendi ndodhet i pushtuar nga tymi dhe flaka. Shumë qytetarë janë strehuar në përstacionet e metrove në përpjekje për të shpëtuar bombardimeve. Gjatë natës së kaluar kanë vazhduar bombardimet ruse në Ukrainë, ku shpërthimet janë dëgjuar edhe në kryeqytetin Kiev. Presidenti i Ukrainës deklaroi se 137 ushtarë dhe civilë ukrainës ishin vrarë dhe 360 ishin plagosur. Ai deklaroi se sanksionet nuk janë të mjaftueshme dhe shtoi se ai dhe familja e tij janë shënjestra e parë nga grupet e sabotazhit. Ukraina po vazhdon të përjetojë agresionin rus për të dytën ditë me radhë. Autoritetet ukrainase kanë pohuar se deri më tani kanë vdekur si pasojë sulmeve 137 ushtarë dhe civil, ndërsa sekretari i mbrojtjes i Mbretërisë së Bashkuar, Ben Wallace, ka thënë se Rusia ka humbur 450 personel në radhët të ushtrisë. Forcat ruse tashmë janë afruar tashmë kryeqytetit të vendit të Kievit. Reporterët e CNN dëgjuan shpërthime në kryeqytet herët në mëngjes. Kjo erdhi pasi administrata e Biden i tha liqëvëndësve amerikanë se forcat ruse që hynë në Ukrainë përmes kufirit me Bielorusin janë vetëm 32 km nga Kievi. Ne kemi parë pamjet dhe imazhe të shpërthimeve dhe ndërtesa të dëmtuara në Kiev, ku jetojnë 2.8 milion njerëz. Banorët u zgjuan nga sirenat e sulmit ajror dhe u shtën të strehohen në bunker, shkruan rrjeti britanik BBC. Ukraina bëri të ditur se janë rreth 800 të vrarë mes forcave ruse që nga nisja e pushtimit të Ukrainës
Ukrainës. Presidenti Zelenski tha se grupet ruse të sabotajit kanë hyrë në Kiev, dhe sa i është shënjestra numër 1 dhe familia e tij është shënjestra numër 2. Ai shtoi se po përqendronte në kompleksin qeveritar. Presidenti Zelenski tha se agresioni vazhdues rus kundër vendit të tij tregoi se sanksionet e vendosura ndaj Moskës nuk janë të mjaftueshme, ndërsa theksoi nga larg se bota po vazhdonte të shikonte nga larg se çfarë po ndodhte në Ukrainë. Si i foli pasi autoritetet e Ukrainës tha se kryeqyteti Kievi ishte goditur nga raketat ruse që në orët e para të mëngjesit. Ministrat e jashtëm nga 27 shtetet e Bashkimit Evropian do takohen më vonë të premten për një seancë urgjente mbi pushtimin rus të Ukrainës. Diplomatët thanë se takimi do të përfshijë diskutimin e opsioneve të mëtejshme për të mbështetur Ukrainën, në mënyrë se bloku duhet të merret me Rusinë tani e tutje. Ky takim vjen pasi udhëheqësit e Bashkimit Evropian ranë dakord për një paketë të re të masive sanksionesh ndaj Rusisë, të njëjtën mbrëmje që shënjestrojnë sektorët e energjisë, financave dhe transporti i vendit. Ambasadori Italisë në Shqipëri, Fabrizio Buzzi, ka thënë se vendi i tij dënon sulmin e Rusisë mbi Ukrainën. Ngjarjet e fundit atje sipas tij tregojnë se rajoni i Ballkanit duhet të jetë në vëmendjen e Bashkimit Evropian, i cili duhet të jetë më i unifikuar. Ambasadori i Italisë në Shqipëri, Fabrizio Buzzi, tha se situata në Ukrainë tregoi qartë se Europa duhet të jetë më unifikuar dhe më prezente në rajonin e Ballkanit. Bashkimi Evropian është duke vlerësuar situatën dhe Ballkani është në vëmendjen tonë. Ardhmja e Shqipërisë është në Bashkimin Evropian. Uroj këtë vit të nisin negociatat. Rasti i Ukrainës tregon se sa të bashkuar duhet të jemi. Italia ka qenë përherë besnike ndaj Shqipërisë dhe avokate e këtij vendi. Mendoj se duhet të jemi më aktiv në Ballkan. Shqipëria duhet të jetë pjesë e familjes evropiane. Buzzi tha se vendi i tij dënon plotësisht veprimet e Rusisë në Ukrainë, ndërsa shtoi se sanksionet e forta ekonomike janë përgjigja e duhur për këtë situatë. Italia dënon plotësisht pushtimin e Ukrainës nga Rusia. Ajo çka po ndodh ka cënuar demokracinë. Italia, kryeministri ka reaguar dje në mbrojtje të Ukrainës dhe popullit të këtij vendi. Përgjigja më e mirë që do jepet deri më tani janë sanksionet ekonomike. Ukraina është vend i lirë dhe demokratik. Ambasadori italian i bëri këtë koment nga Korça, ndërsa në Ukrainë luftimet po vijojnë në disa fronte, ku janë raportuar dhjetra të vrarë dhe të plagosur. Ish-kancelarja gjermane Angela Merkel ka dënuar sulmin rus ndaj Ukrainës dhe ka mbështetur përpjekjet e pasuesit të saj Olaf Scholz për ndaluar agresionin rus nga presidenti Vladimir Putin. Ish-kancelarja Angela Merkel foli për herë të parë për luftën e agresionit të Rusisë në Ukrainë. Merkel tha se ajo shënon një pikëthese të thellë në historinë e Evropës dhe se nuk ka asnjë justifikim për sulmin. Kjo luftë agresion nga Rusia shënon një pikëthese të gjerë në historinë e Evropës. Pas përfundimit të luftës së ftohtë, tha Merkel të premte në kërkesë të agjencisë gjermane të shtypit në Berlin. Nuk ka asnjë justifikim për këtë shkelje flagrante të ligjit ndërkombëtar. Unë dënoj atë me termat më të ashpër të mundshëm. Mendimet e solidariteti im janë në popull të Ukrainës dhe me qeverinë udhëhequr nga presidenti Volodymyr Zelenski. Në këtë orë dhe ditë të mërshme, theksoi Merkel, të gjithë përpjekjet e qeverisë federale së bashku me Bashkimin Evropian, SHBAT dhe partnerët e Gjermanisë në grupin G7 të vendeve kryesore ekonomike, NATO-s dhe Kombeve të Bashkuara për të dhënë fund kësaj lufte agresionit të Rusisë dhe presidentit Putin, sa më shpejt të jetë mundur, keni mbështetjen time të plotë. Administrata e Kievit njoftoi nëpërmjet Telegramit se mbetet një ngarë një raketë kishin goditur sërish kryeqytetin e Ukrainës. Sipas autoriteteve ukrainase, 3 persona kanë mbetur të plagosur dhe një person tjetër ngjendet në gjendje kritike për jetën. Një ndërtesë shumëkatëshe është goditur nga mbeturinat e një rakete dhe ka shpërthyer në zjarr. Disa shpërthime tronditën kryeqytetin Ukrainës të Kievin të premte mbrëmë. Kjo është bërë ditur nga agjencia UNIAN. Ndër të tjera është goditur dhe një godim banimi shumëkatëshe në bregun lindor të lumit Dnipro, ku ka shpërthyer zjarri. Administrata e qytetit në Kiev njoftoi në Telegram se mbetjet nga një raketë kishin goditur kryeqytetin Ukrainas. 3 persona u plagosur dhe një person tjetër ndodhet në gjendje kritike për jetën, ndërsa forcat ukrainase arritën të zonin një avion rus në Kiev, shkroi një këshilltar i ministrit të brendshëm Ukrainas. Kryebashkiaku Vital Klitos ka publikuar një video në rrjetet social Telegram që tregon zjarrin në disa kate të ndërtesës, ku shkruan se zjarfikësit ishin në vend ngjarje dhe se një nga të lënduarit është në gjendje kritike. Presidenti i Ukrainës Zelenski ka deklaruar se ai është shënjestra numër 1 për vrasësit rus dhe se familja e tij është objektivi numër 2. Zelenski tha se familja e tij nuk është tradhtare, por janë qytetarë të Ukrainës dhe nuk janë larguar nga vendi.
Presidenti i Ukrainës ka pranuar se ai është njëstra numër një për vrasësit rus, pasi pretendoi se e gjyetarve Çeçen u është dhënë një listë zyrtarëve Ukrainës për ta kapur ose vrarë. Volodymyr Zelenski, 44 vjeç, ju drejtua kombit të jetë mbrëma në fund të ditës së parë të pushtimit rus të vendit të tij. Ish komediani i televizionit këmbëngulli se ai kishte mbetur në Kiev ndërsa u kërkoi bashkëqytetarëve të tij të qëndronin të fortë. Ai tha se po fliste nga Kievi, por eleganca e pallatit presidencial ishte zhdukur prej kohësh. Zelenski me bluzën e tij jeshile duke si po fliste nga një bunker. Unë e di se ka shumë keq informime dhe tha që themi që po përhapen tani, tha ai. Në veçanti pretendohet se jam larguar nga Kievi. Unë jam në kryeqytet dhe po rri me njerëzit e mi. Zelenski tha se familja e tij, gruaja e tij Oleana, një arkitekte dhe skenariste 44 vjeçare dhe dy fëmijët e tyre, vajza Aleksandra 17 vjeç dhe djali i tij Kiril 9 vjeç, gjithashtu nuk janë larguar. Familja ime nuk është rrallëtare, por janë qytetarë të Ukrainës, tha ai duke shtuar se nuk do të zbulonte vendolljen e tyre. Sipas informacioneve tona, armiku më ka shënuar si objektiv numër 1, më pas familja ime është objektivi numër 2. Ata duan që të shkatrojnë Ukrainën plotësisht duke shkatruar krijun e shtetit. Thuhet se një skuadër gjyqtarësh e forcave speciale çeçene është lëshuar në Ukrainë për të arrestuar ose vrarë zyrtar të caktuar Ukrainas. Skuadra e vrasjeve dyshohet se ishte nga një pyll Ukrainas, ku secili ushtar thuhet se i kishte dhënë një letër e veçantë me foto dhe përshkrime të zyrtarëve Ukrainas, raportoi një kanal Telegram i Moskës që ka lidhje me institucionin e sigurisë. Komiteti Hetimor Rus ka identifikuar disa zyrtarë dhe oficer sigurie të dyshuar për krime, shtohet në raport. Dyshohet se ekziston një urdhër për t'i vrarë personat në listën e të kërkuarve, nëse nuk mund të arrestohen. Ka spekulime se ata që janë të identifikuar nga Moska si nazist janë përfshirë në një listë të gjuetisë. Putin tha se qëllimi kryesor i pushtimit të Ukrainës ishte dezinfektimi i tij. Presidenti Zelenski ka shprehur gjithashtu zemrimin e tij ndaj liderëve perëndimor, pasi vendi i tij mbeti vetëm për të përballur me trupat ruse, ndërsa zyrtarët paralajmërojnë se Kievi do të pushtohet deri në këtë fundjavë. Ndërsa zyrtarët paralajmërojnë se Kievi do të pushtohet deri në këtë fundjavë, ai quajti bashkëdhjetarët e tij të rënë heronj pasi 130 qytetarë u vranë në ditën e parë të luftimeve dhe këmbëngulli se do të qëndrojë deri në fund. Zelenski tha se ata po vrasin njerëz dhe po i kthejnë qytetet paqësor në objektiva ushtarake. Është gabim dhe nuk do të falet kurrë. Ne kemi mbetur vetëm për të mbrojtur shtetin ton. Kush është gati të luftojë për krah nesh? Nuk shoh njerëj. Kush është gati të jap Ukrainës një garanci për anëtarësimin në NATO? Të gjithë kanë frikë. Ai beson se forcat speciale ruse ishin tashmë në kryeqytet. Ne gjithashtu kemi informacione se grupet sabotuese të armikut kanë hyrë në Kiev. Kjo është arsye pse unë u bëj thirrje qytetarëve të Kievenis që të jenë të kujdesshëm, të respektojnë rregullat e shtet rrethimit. U mbetëm në lagjen e qeverisë së bashkë me të gjithë ata që janë të nevojshëm për punën e pushtetit qendror. Më shumë se 1700 njerëz që morën pjesë në protestat të njëjtën kundër pushtimit të Moskës në Ukrainë janë arrestuar nga policia ruse. Qytetarët rus janë shprehur kundër agresionit rus në Ukrainë. Policia ruse arrestoi më shumë se 1700 njerëz që morën pjesë në protestat të njëjtën kundër pushtimit të Moskës në Ukrainë, sipas një organizate të drejtave të njerëzit me bazë në Rusi, që monitoron përsekutimin politik në vend. Teksa prej dy ditësh Rusia i ka shpallur luftë Ukrainës, të shumtë kanë qenë zëra që nuk kanë mbështetur vendimin e presidentit Vladimir Putin. Qytetarët rusë janë shprehur kundër sulmit, ndërsa shumë prej tyre protestuan dje në rrugët në më shumë se 50 qyteteve, pavarësisht kërcënimit se do të akuzoheshin për tradhti. Protestues marshuan ndërsa mbodhën kritika të forta kundër Putin, ndërkohë që një grua shpërthej anulat. Nuk mund të ndaloj së qari, tha ajo, ndërsa një tjetër protestues tha se shumica e rusëve nuk e mbështesin këtë. Është e tmerrshme. Ata gjithashtu folën pavarësisht se u përballën pothuajse me arrestime dhe burgime, sepse Kremlini thotë se komentet negative për pushtimin e Putin në Ukrainë do të trajtohen si tradhti. Edhe pavarësisht kësaj, rrjetet sociale ishin mbushur me rusë të zemruar për luftën. Dimitri Muratov, redaktori i gazetës opozitare të vetme ruse kundër Putin, që fitoi çmimin Nobel të paqes në 2021, tha se ne nuk e njohim Ukrainën si një armik. Qeveria e Kosovës miratoi kërkesën e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe të Diasporës për të vendosur sanksione Rusisë pas hapave ushtarake që ky shtet ndërmori kundër Ukrainës. Sanksionet përfshijnë ngrirje të aseteve të bankave, institucioneve financiare dhe masa të tjera që shënjestrojnë ndërmarrje të ndërrëndësishme ruse. Elitat dhe aktorët politik të përfshirë në marrjen e vendimit për agresionin rus në Ukrainë. Qeveria e Kosovës ka miratuar kërkesën e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës për të vendosur sanksione Rusisë, pasi ky shtet të njëjtën vendosi që të ndërmarrë hapa ushtarak për të pushtuar Ukrainën. Fillimisht kryeministri Albin Kurti tha se qëndrojnë krah shteteve perëndimore për të siguruar paqen dhe mbrojtjen e sigurisë në botë. Pas agresionit të Rusisë ndaj Ukrainës, qëndrojnë bashkë për paqe dhe siguri dhe mbrojtjen e demokracisë. Kemi si pikë të parë shqyrtimin e propozim vendimit me të cilin qeveria e Kosovës vendosi sanksione në përputhje me sanksionet e SBA-s dhe të Këshillit të
Bashkimit Evropian, ndaj veprimeve që minojnë dhe kërcënojnë integritetin territorial, suverenitetin dhe pavarësinë e Ukrainës. Më pas ministra e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvalla gjatë prezantimit të këtij propozim vendimi ka thënë se Kosova duhet i bashkangjitet botës demokratike, duke vendosur sanksionin ndaj Rusisë pas fillimit të agresionit ndaj Ukrainës. Pas agresionit të dieshëm ushtarak ndaj Ukrainës nga Rusia, i cili u dënua ashpër nga krerët e Republikës së Kosovës si dhe nga gjithë bota demokratike, dhe duke marrë parasysh skelet flagrante të së drejtës ndërkombëtare të suverenitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës nga Rusia, si dhe sulmin mbi sigurinë dhe paqen globale, është e rëndësishme që edhe Kosova të bashkangjitet shteteve demokratike në ndërmarrjen e veprimeve dhe masave që ndëshkojnë agresionin e Rusisë ndaj Ukrainës, duke përfshirë shqiptimin e sanksioneve, masave dhe veprimeve të tjera. Ajo ka paraqitur dhe sanksionet që ka vendosur Kosova ndaj Rusisë pas fillimit të këtij sulmi. Sanksionet përfshijnë ngrirjet e aseteve të bankave, imitacioneve financiare dhe individëve, ndalimi i qasjes së tyre në tregjet financiare dhe masa të tjera respektive, që shënjestrojnë ndërmarrjet e rëndësishme ruse, elita dhe aktorët politik të përfshirë në marrjen e vendimit për agresionin rus në Ukrainë. Individët gjithashtu do të nënshtrohen ndalimit të udhëtimit apo tranzitit në vendet që i zbatojnë këto sanksione. Ky propozim i Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës u mbështet nga të gjithë ministrat në qeveri. Ndërkohë presidenti SBA-s Joe Biden bajte një fjalim dje mbi situatën në Ukrainë, ku dënoi Rusinë për fillimin e sulmit ushtarak të njëjtën dhe njoftoi sanksione të reja të forta dhe kufizime për ato që mund të eksportohet në Rusi. Kjo do të imponojë kosto të rënda në ekonominë ruse, si menjëherë ashtu dhe me kalimin e kohës. Ne kemi projektuar qëllimisht këto sanksione për të maksimizuar një ndikim afatgjatë mbi Rusinë dhe për të minimizuar ndikimin mbi Shtetet e Bashkuara dhe aleatët tan. Shtetet e Bashkuara nuk po e bëjnë këtë vetme, duke shtuar se 27 anëtarët e BE-s dhe anëtarët e G7-s do të marrin pjesë në këto sanksione. Lufta e nisur mes Rusisë dhe Ukrainës mund të kthehet në një betejë ekonomike për shumë shtete. Një vrudhëri të çmimeve pritet të reflektohet shumë shpejt në tregun shqiptar sa i përtakon dritërave. Duke qenë se Rusia është destinacioni kryesor nga ku Shqipëria furnizohet me grur, çmimi i tij pritet të rritet për shkak të sanksioneve të paralajmëruara nga SBA-ja ndaj Rusisë për bllokimin e tregtisë. Agresioni rus ndaj Ukrainës ka pasoja direkte ekonomike dhe për Shqipërinë. Shoqata e prodhuesve të mjedhit tha se vendi ynë 75% të grurit e importon nga Rusia, ndërkohë që për momentin ka një rezervë për 2-3 muajsh. Pjesën më të madhe të grurit ne në Shqipëri e marrim nga Rusia, rreth 75% themi lart poshtë. Situata nuk është fare mirë, domthonë edhe pa ndodhur kjo pjesë e luftës, situata ka qenë gjithmonë në rritje. Aktualisht gjendjen me sa di të grurit këtu në Shqipëri, ato depozitat janë të mbushura, po kjo mund të zgjasë 2-3 muaj vetëm për atë. Çmimi i grurit nëpër bursa u rrit me 10% vetëm një ditë pas nisjes së sulmit, ndërkohë që nëse zbatohet edhe në Europë bllokimi i sistemit ndërkombëtar i pagesave bankare për transferta ndaj Rusisë, shoqëruar dhe me bllokim të transportit detar nga Rusia, atëherë kostot do të rriteshin edhe më shumë për importin e grurit nga vende të tjera. Në rast se ndodh edhe në Evropë një bllokim i bankave primare, bllokohet, domethënë situata ne të gjithë po shikojmë për të parë mundësitë alternative të furnizimit me grur. Mundësitë alternative të shkohet në Francë, në Kanada, në shtete tjera. Prodhuesit e miellit kërkojnë që të paktën qeveria të avancojë me mbështetjen e këtij aktiviteti, së paku me mbulimin e kostove që vijnë nga rritja e çmimit të energjisë. Të paktën shteti shqiptar të shikojë dy elementë tonat. E para je subvencionimin, që subvencionimi të shkojë ke ai që është vërtet prodhuesi i miellit, që ne mos konkurohemi nga pjesa maqedonse, nga pjesa serbe, të cilat kanë 40% subvencionim nga shteti. Pra ne jemi zbuluar. Dhe dyta, të paktën minimalisht të na lihet fasho energjisë sa ç'është dhe prodhimi i bukës. Ne jemi të gjithë një zinxhir. Ekzimetime e të tjera informacione. Komisioni i timur parlamentar për inceneratorët duket se do të dalë në dy raporte, njëri nga opozita që fajson qeverinë dhe tjetri nga majoranca që nuk shesh shkelje në këtë çështje. Kryetari i komisionit Jorida Tabaku nuk mohoi faktin se nga ky komision mund të dalë dy përfundime, ndërsa i bëri thirrje kryetarit të Bashkisë Tiranë dhe sekretarit të përgjithshëm të kryeministrisë Angela Gaci, të sjellin informacione që janë kërkuar nga deputetët për zbardhjen e çështjes. Komisioni hetimor parlamentar do dalë me dy raporte të ndryshme për inceneratorët. Kryetarja e këtij komisioni, Jorida Tabaku, në përfundim të hetimeve, rënditi disa nga shkeljet e majorancës për procedurat e dhënies me koncesion të inceneratorëve.
Të nderuar qytetar, për ta përfunduar dhe për mos ta zgjatur shumë. Ashtu siç zonja Felaj deklaroi, këto dhëna mungojnë, por pavarësisht kësaj ne do t'i përfundojmë hetimet sepse nuk kemi më shumë kohë. Data 7 mars do jetë data e raportit përfundimtar të këtij komisioni. Unë besoj që të gjithë sot e kanë të qartë, çdo shqiptar e ka të qartë se çfarë ka ndodhur me vjedhjen e 430 milionë eurove. Gënjeshtra i ka këmbët e shkurtra, por edhe kur ata që gënjejnë janë 2 metra, përsëri gënjeshtra nuk arrin dot që të mbulohet. Deputeti e Partisë Demokratike bëri me dije se komisioni vërtetoi se procedurat për inceneratorët ishin korruptive, ndërsa sipas saj dëshmitarët thanë se nuk mbanin mend se çfarë kishin firmosur dhe çfarë kishte ndodhur. Faktin se askush nuk mban mend se si këto tre kontrata janë hartuar dhe zbatuar, se si askush nuk mban përgjegjësi për kontrollin financiar, auditin e këtyre kontratave, se si të gjithë kanë harruar, nuk dinë, nuk kanë parë, nuk mbajnë mend se çfarë ka ndodhur gjatë procesit hartimit dhe zbatimit këtyre kontratave. Po më e rëndësishmja, gjatë këtyre tre muajve dhe sidomos javën e fundit, ne kemi parë mbrojtjen politike që i është bërë tre kontratave koncesionare me vlerë 430 milion euro, e cila kulmoi ditën e mërkurë me kryeministrin e vendit, zotin Edi Rama, dëshmitarin e fundit. Që mbrojtja politike e dhënë, justifikimet, shfaqësimet, mënyra se si është proceduar, lidhja e këtyre kontratave, njohjet me ministrat, kontratat shtesë që kanë marrë këto kompani, favoret që kanë marrë këto persona, dhe fakti që sot këto tre persona janë në kërkim, tregojnë lidhjen e drejt për drejt, implikimin e shtetit dhe mbështetjen e shtetit. Nuk ndodh, si që tha Edi Rama, ai që i ndjek punët nga mëngjesin në mëngjesin tjetër, ditë e natë që t'i shpëtoj gjë ati. Nuk ndodh kur Republikën e Shqipërisë që të firmoset diçka pa e ditur stafi i tyre, pa e analizuar stafi i tyre, pa ja quar në tavolin stafi. Nuk ndodh në Republikën e Shqipërisë që askush mos ketë parë, mos ketë dëgjuar, mos di se çfarë ndodh. Si pasaj kërë bashkja Korion Velia dhe disa drejtues të tjerë shpërfillën kërkesat e Komisionit Hetimor për dhënje informacioni. Faleminderit, edhe unë bëj dhe një herë thirrje për personat të cilët kanë dështuar të sjellin informacionin në këtë komision, zoti Gledis Nano, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, zonja Brunilda Lilo, avokate e përgjithshme e avokaturës së shtetit, zoti Erjon Veliaj, kryetari i bashkisë Tiranë, banka e nivelit të dytë, banka Credens, Ministria e Drejtësisë ka sjellë përgjigjen zoti Petrit Vasili dhe zoti Ëngjël Agaçe, sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë, që deklaroi do të na sjellë tre proces verbale shumë të rëndësishme dhe relacionin shumë të rëndësishëm të vendimit 907 të Këshillit të Ministrave që fatkeqësisht është fshehur dhe nuk gjendet askund. Nga ana tjetër, nën kryetaria e Komisionit Hetimor Ermonila Felaj shprehur pakënaqësi për kolegët e opozitës. Kuptoj edhe një herë që ky komision për fatkeq nuk arriti të ishte në performancën e plot të një komisioni hetimor parlamentar, sepse për asë një moment nuk e ndau një hetim parlamentar nga një hetim penal. Dhe është gënjyse, sepse ne përfaqësojmë pushtetin ligjvënës, dhe nëse nuk e respektojmë ne parimin bazë të demokracisë, parimin e ndarjes së pushteteve, atëherë nuk e di kush tjetër do duhet ta respektoj dhe kush tjetër do duhet ta kuptoj se sa fort duhet mbrojtur ky parim që me ekzistencën e vetë në fakt, siguron edhe demokracinë në vetë vete. 7 marsi do t'jetë data finale ku do të vendoset nëse opozita dhe mazhoranca do të kenë pika të përbashkëta për hetimin e bërë për inceneratorët. Vijoj me një buk të shkurtër të informacionesh nga vendi. Ulen shifrat e infektimeve ditore në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë bëme dije se situata në 24 orët e fundit është si vion. Janë kryer 2.423 testime, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19, 173 qytetarë në këto bashki, 75 në Tiranë, nga 13 qytetarë në Fier, Gjirokastër, 11 në Sarandë, 9 në Durrës, nga 6 qytetarë në Vlorë, Berat, 4 në Rrokoshin, nga 3 qytetarë në Mirdit, Gramsh, nga 2 qytetarë në Elbasan, Skrapar, Malish, Mallakastër, Lushnjë, Patos, Kamës, Kukës, Shkodër, nga një qytetar në Malsinë e Madhe, Fusharës, Has, Tropoj, Lesh, Tibër, Roskovec, Divjak, Himar, Delvin, Konispol, Mjemaliaj. Janë 3159 pacientë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 66 pacientë, nga të cilët 10 janë në gjendje më të rënduar. Në 24 orët e fundit ka 2 humbje jetë me SARS-CoV-2 pozitiv, 2 qytetar nga Tirana të moshave 71
79 vjeç, ndërkohë janë shëruar 408 qytetarë gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar numrin e të shëruarve në 264695 që nga fillimi i epidemisë. Ministria e Shëndetësisë së Kosovës, sipas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon se përgjatë 24 orëve të fundit janë kryer 2060 testime, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 140 qytetarë. Gjatë 24 orëve të fundit fatkeqësisht janë shënuar 3 raste të vdekjes, ndërsa janë shëruar 370 qytetarë, duke çuar numrin e përgjithshëm të të shëruarve në 220119. Në të gjithë qytetet e Kosovës përgjatë 24 orëve të fundit janë dhënë 836 doza të vaksinës, ndërsa që nga fillimi procesit të vaksinimit në të gjithë Kosovën janë dhënë 1.811.481 doza të vaksinës. Deri më sot 115.155 qytetarë janë vaksinuar me dozën e dytë, ndërsa janë dhënë 97.071 doza përforcuese dhe doza të tretë të vaksinës kundër COVID-19. Aktualisht në Kosovë numërohen 2763 raste aktive. Vjen në pranga katër shtetas, shpallën në kërkim dy të tjerë dhe procedohet penalisht në gjendje të lirë një shtetas tjetër. Specialistët e seksionit të hetimit të trafiqeve të palishme dhe narkotikeve në DVP Dibër, në bashkëpunim me forcën e posaçme operacionale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit dhe prokurorinë e rrethit Dibër, kanë arrestuar shtetasin me iniciale AM, 23 vjeç, me origjinë nga Siria, i cili kishte rolin e organizatorit në këtë veprimtari kriminale. Shtetasin me iniciale DD, 39 vjeç, banues në Tiranë, kishte rolin e ndihmës të grupit për transfertën e pagesës. Shtetasin me iniciale AA, 20 vjeçë, dhe JK, 26 vjeçë, dyja banuese në Tiranë. Ndërkohë janë shpallur në kërkim shtetasin me iniciale MA me origjinë nga Siria, i cili siguronte mjetet e transportit për kalimin e kufirit, dhe AM me origjinë nga Siria, i cili ndihmonte dhe shoqëronte migrantët, kryesisht ata nga Siria, për kalimin e kufirit në Kosovën me qëllim kalimin në vendet e Bashkimit Evropian. Gjatë operacionit këto shtetas janë kapur në flagrancë në një hotel, gati për transportuar 5 qytetarë sirian. Në vijim të veprimeve është proceduar penalisht në gjendje të lirë për veprën penale, veprime që vengojnë zbulimin e të vërtetës. Shtetasin me iniciale PP, 68 vjeç. Nga hetimet e kryera dhe provat e grumbulluara ka rezultuar se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin organizonin kalimin e shtetasëve me origjinë siriane nga Turqia nëpërmjet Greqisë, futjen në territorin shqiptar, strehimin e tyre në hotele të ndryshme në Tiranë, gjetjen e personave për të kryer transport në tyre, duke ndjekur rrugën e Arbit në drejtim të qytetit të Peshkopis, me qëllim kalimin e tyre për në Kosovë, Serbi dhe Hungari. Shuma e parave që çdo emigrant i paligjshëm paguan të varionte nga 4.000 euro deri në 6.000 euro, të cilat i kryen nëpërmjet kompanive të shërbimeve të transportave të parave. Në vijim të hetimeve është dokumentuar se këta shtetas janë autorët e dy rasteve të tjera të tentativës për të transportuar emigrant të paligjshëm gjatë muajve janar dhe shkurt. Në momentin që janë konstatuar nga shërbimet e policisë Dibër, këta shtetas duke përfituar nga errësira dhe terreni i vështirë, kanë braktisur mjetet dhe janë larguar. Por si rezultat i këtij procedimi, në muajin dhjetor 2021 janë arrestuar në flagrancë nga policia shtetasit me iniciale SK dhe NK, të cilët janë kapur duke transportuar shtetas sirian. Gjatë gjithë periudhës së zhvillimit të këtij operacioni janë kapur dhe shoqëruar gjithsej 35 shtetas sirian. Gjithashtu janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 3 automjete, 1 laptop, 12 telefona celular, 1.000 euro dhe 5 pasaporta. Materialet procedurale kaluan policisë së rrethit gjyqësor Dibër për veprime të mëtejshme. Pandemis duket se po i vjen fundi dhe muaj mars shihet si momenti shumë pritur prej 2 vitesh, çka ka shtyrë Ministrinë e Shëndetësisë të nisë zbrazi infektivit që do të rikonstruktohet. Në Shqipëri numërojnë 2 deri në 5 shtrime 24 orë, ndërsa totali i shtrimeve ka rënë në 60 pacient. Ndërkohë Shqipëria po vijon të mbajë në fuqi të njëjtat masa kufizuese si një vit më parë, ko kur vend regjistronte mijëra shtrime dhe drita fatalitete në ditë nga COVID-19. Në spitalet COVID-1 dhe COVID-3 ka më pak se 60 të shtruar, ku më i riu është në moshën 41 vjeçare. Jashtë kameras, mjekët infeksionistë thonë se të rinjtë nuk po shfaqin komplikacione të rënda nga variante Omicron, çka i mban larg dyreve të spitalit ku dominon mosha mbi 70 vjeç. Të shtruarit COVID ndahen në 80% të pavaksinuar dhe 20% me dy vaksina, po në asnjë rast nuk ka raportime për të rinj infektuar që kërkojnë hospitalizimin. Reduktimi i ndjeshëm i shtretërve spitalor shkon në progres
infeksion me uljen e kurbës e infektimeve që ka pësuar rënje më të madhe që prej piku të variantit Omikron. Si pas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, incidenca në dy javët e fundit ka rënë me 127 infektime për 100.000 banor, shifër 7 herë më e ullët krahasuar në muajin e janar. Për ekspertët epidemiolog, ulja e shifrave dëshmon fundin e pandemisë dhe kalim në endemi, por ky fakt duket se nuk ka asnjë ndikim mbi qeverinë shqiptare që vijon të mbajë në fuqi të njëjtat masa kufizuese të aplikuara një vit më parë, ku vendi regjistronte mënyra infektime dhe 10 viktima në ditë. Ndërkohë shumë nga vendet e Europës i kanë hequr totalisht masat kufizuese, duke lejuar lëvizjen e lirë pa Green Pass, ndërsa Shqipëria po mban një kurs të ndryshëm, duke mbajtur në fuqi kriterin e testit negativ për të gjithë personat që hyjnë në Republikën e Shqipërisë. Efektivët policisë të cilët rezultuan pozitiv në testin e parë të drogës do të jetojnë nga drejtoria e standardeve profesionale, ndërkohë që do të rështrohen një ekzaminimi të dytë për praninë e lëndëve narkotike. Krahas hetimit administrativ para vendimit të përjashtim ndaj tyre, do të bëhet një test i dytë për të konfirmuar dyshimet. 25 efektiv të policisë, të cilat kanë rezultuar pozitiv në testin e drogës të bërë në laboratorin privat, do të jetojnë nga drejtoria e standardeve profesionale. Kontrolli ndaj tyre, para se të përjashtohen përfundimisht, parashikon kryerjen e testit të dytë për të cilën policia e shtetit ende nuk e ka vendosur nëse do të kërkojnë ndihmë sërish laboratorit privat apo do të drejtohet IShP-s ose mjekësisë ligjore për ekzaminimet. Hetimi i dytë ka të bëjë me historikun e punës dhe kontaktet e personave që këto efektiv të policisë kam pasur. Me të njëjtën procedurë, drejtoria e standardeve ka vepruar edhe në rastin e efektives nga drejtoria e policisë së Elbasanit, në të cilën u përjashtua nga uniformat blu. Teksa policia njoftoi një ditë më parë se 1736 punonjës policie janë ekzaminuar, procedura e kryerjes së testimeve të drogës do të vijojë edhe për personat e tjerë, në të cilët kanë një rol më të lartë drejtuesish në kupolën e policisë së shtetit. Në fillimin e kësaj procedure, drejtori i përgjithshëm Gledis Nano premtoi se shumë shpejt trupa e policisë së shtetit do të pastrohet nga efektivët përdorues të drograve. Por disa prej tyre kanë hasur kundërshtim nga përgjigjet e laboratorit privat, duke arsyetuar me fatin se prej vitesh janë përdorues të cigares, ndërsa disa të tjerë janë justifikuar se prej kohësh po përdorin ilaçe, të cilat mbajnë përqindje narkotike. Dy persona janë arrestuar nga policia e Tiranës si bashkëpunëtor të 53 vjeçar nga Kameruni që u kap me 1.2 milion euro false në rinas. Sipas prokurorisë, Zendine Nke, 45 vjeç, i cili njihet me Nof Kontoni, do të merrte sasinë e kartomonedhave, ndërsa në bashkëpunim me zviceranin Jennifer Collet, 39 vjeç, do t'i hidhte ato në treg me qëllim për ndarjen e tyre në Shqipëri. Policia e Tiranës ka arrestuar edhe dy bashkëpunëtorët e Kamerunasit Jose Ngankam, i cili ra në prangat javën e kaluar në Rinas, me një sasi prej 1.2 milion euro të falsifikuara. Ato janë Jennifer Collet, 39 vjeç nga Zvicra, dhe Zinedine Nek, 45 vjeç, 39 vjeçarja dhe nga Zvicra, e cila ishte banuese në Tiranë, u zbulua nga pasmarrjes së dëshmisë së 53 vjeçarit Ngankam, e ndërsa pasurdhit të ndalimit të lëshuar nga prokuroria është bërë mundur dhe arrestimi i saj. Gjatë kontrollit në banesën e 39 vjeçares u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale lastra dhe produkte të tjera që shërbejnë për përgatitjen e kartmonedhave të falsifikuara, të cilat dyshohen se do të hidheshin në qarkullim në Shqipëri. Për sa i përket rolit që ka pasur i arrestuari tjetër, Zinedine Nke, 45 vjeç, sipas prokurorisë ai rezulton të jetë person me emrin Toni, për të cilën fliste 53 vjeçari nga Kameruni, në polici pas kapjes në Rinas me kartmonedhat false. Dyshohet se ishte ky person që ja kishte dhënë paratë falsifikuara Kamerunasit në Paris me qëllimin që ai t'ia kthente përsëri në të mbërritur në Shqipëri. Nga kyra e telefonit të 53 vjeçarit të zhvulluar adresën një hoteli në zonën La Prakos, ku sipas prokurorisë do të bëhej edhe shkëmbimi parave. Javën e kaluar në Rinas u kap sasia e madhe e parave të falsifikuara, një shumë prej 1.2 milion euro, si dhe disa lastra, të cilat shërbim për të prodhuar kartmonedha false. Dyshohet se dhe më datën 7 janar, Kamerunasi Jose Ngankam ka hyrë në vendin tonë dhe me vete kishte para të falsifikuara, të cilat do të hidheshin në qarkullim në Shqipëri. Përmbaruesit varkojnë në zyrat e Federatës Shqiptare të Futbollit për të ekzekutuar vendimin e gjykatës kundër Armand Dukës. Përmbaruesi Basha SHPK ka ekzekutuar vendimin e gjykatës kundër presidentit të federatës, duke ndaluar asamblenë e përgjithshme që mendon të zhvillojnë FSHF.
Përmbaruesit kanë zbarkuar në zyrat e Federatës Shqiptare të Futbollit, duke i kërkuar të ekzekutojë vendimin e gjykatës për të ndaluar asamblenë e 2 marsit. Bëhet me dije se vendimi është ekzekutuar nga studio Basha SHPK dhe mban datën 22 shkurt, ndërsa përmbaruesja që e ka firmosur është Faria Istrefi. Kujtojmë se 4 ditë më parë gjykata e Tiranës rrëzoi Federatën Shqiptare të Futbollit dhe Armand Tukën, teksa pezulloi garën e 2 marsit deri në shqyrtimin e padive të shoqatave rajonale për manipulim të procesit, e më konkretisht të shoqatës Durrës, Gjirokastrës dhe Shkodrës, ndërsa dhe Fieri dhe Korça kanë patur kundërshti të forta, por nuk ngritën padi. Deri më tani Armand Tukën ka shpërfillur vendimin e gjykatës, e cila vendosi pezullimin e zgjedhjeve në të gjithë vendin për Federatën Shqiptare të Futbollit. Duke sfiduar hapu ligjet dhe gjykatat e vendit, Tukën ka zhvilluar dy aktivitet në kuadër të fushatës së tij për të siguruar edhe një mandat të gjashtë. Kujtojmë se në nenin 320 fraksion A të Kodit Penal thuhet se mos ekzekutimi pa shkaqe të përligjura i vendimit të gjykatës, sikurse kërkon të bëjë Armand Tukën, duke mos bindur vendimit të gjykatës që i ndalon zgjedhjet, dënohet me gjobë deri në 3 vite burg. Të nderuar televizionistë të Tita Televizion, kishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë do të kohemi në edicionet e tjera. Tjera, mirë takoshim.